Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! E thonë dhe ekspertët, këto probleme mund t'i kuroni vetë të me uthull modhe. Nga diareja të kolitja, humbja e peshës dhe parandalimi tensionit të lartë. U të lajmodhës konsiderohet mrekulia për shëndetin edhe në trajtimin e njësër problemesh. Ajo ka përfitime të mdha shëndecore, por ka edhe rëndësi të madhe edhe në dukjen të uaj, citon Brightside. Ja tisa nga problemet që mund të te i kalohen duke përdoru uthullën e modhës si pas ekspertve. Ajo ndihmon kunder rënje së flokut. Nëse keni probleme me rënje e flokut, utulla e modhës mund të ndihmoj. Êshtë ushqyjes dhe regulon pashin e lëkurës së kokës. Gjithashtu forcon flokun dhe largon qelizat e vdekura që mund të parandalojnë edhe rritin e flokve është e mirë kundër astmës. Nëse keni probleme me frymëmarrjen, është e rëndësishme të përdorni medikamente që përcakton mjeku, por për të trajtuar një problem të tillë ju mund të përdorni edhe utullmulle. Gjithashtu ajo është shumë e mirë kundër kollës. Kolla e thatë është gjithashtu irrituese. Nëse jeni duke kërkuar një trajtim natyral kundër kollës, utulla e mollës është zgjidhja e duhur. Është një përbërës mjaft i mirë kundër problemeve të diarresë. Uthubla e molës konsideru një latë që shkëlqyër për diare. Ajo vëpronë si një antiseptik dhe vret baktere që shkaktoj në diare. Rekomandohet një luk me uthull molët të përzirë në 250 ml ujë dhe të pijet 3 herë në di. Êshtë e mirë kundër problemeve të pagjumësis. Nëse nuk mund të flini, pini një luk uthull molët të përzirë në 250 ml. Më pas do të shikoni ndryshimet. Ajo është e mirë kundër problemeve të marra Përvoja ka të reguar se u e mollës mund të ndihmoj për të trajtuar edhe problemet e mara mëndjes. Belsojt se u e mollës ndihmoj në presionin e gjaku dhe u nivelin e sheqerit në gjak. Lehtëson infekcionet e veshit. Përzini pak u thull molle, alkohol dhe uj në një copë pambuku dhe vendos një atë në vesh, e linë të qëndroj për 15 minuta për të lehtësuar infekcionet e ti. Lehtëson syt e lodhur. Nëse keni probleme me syt, konsumoni 3 herë në ditë një përzierje me 2 lugë uthull, 1 lugë mjalt dhe 250 ml ujë. Lehtëson gjithashtu edhe dhimbjet e kokës. Uthulla e mollës, për shkak të përbërësve që ka, largon dhimbjet e kokës dhe lehtëson gjithashtu migrenën. Provoni dhe shikoni se sa shpejt do të funksionojë. Ajo është e mirë kundër problemeve të artritit. Botula e modhës në kombinim me mjaltit mund të përdore si medikament natural për të trajtuar artritin. Mund të aplikohet direkt në nyje dhe të pjetë tre herë në ditë. Për shumë e mirë kundër lodhjes. Nëse keni probleme me lodhjen kronike, kjo do të thotë se trupi juaj është duke kërkuar vëmëndje. Përzjeni një filxan me mjalt, me tre lugu të lmolle dhe konsumoni këtë përzjere para gjumit. E përsëris një përsët disa net me radhë. Êshtë e mirë kundër helmimit. Uthullajmollës vret bakterje që veprojnë si qetsues në lëvizin e zorve, Ajo jo me njerë do t'ju jape lehtësime si në rastin e lmimit ose urshqimit. Mjafton të përzjeni dy lugu thullmo dhe në një gotë me ujtë ngrohtë dhe tapinja të para ngrënjes. Êshtë mjaftë e mirë kundër urthit. Mushti molës është në mënyrë të natyrshme që mund të ndihmoj me tretjen. kështu që mund të ndihmoj edhe në problemet e urthit. Një lukë qaj me u thullmo dhe këtë problematik. Ndihmon kundër presionit të lartë të gjakut. Nëse keni probleme me presionin e lartë të gjakut, rekomandohet të pini lënk me uthullëmove në 250 ml ujë të tretur. E konsumoni këtë 3 ose 4 herë në ditë. Ndihmon kundër problemeve të veshkave dhe infekcioneve të fshikëzës. Konsumi uthullës së molës do të ndihmoj në parandalimin e sëmundjeve të veshkave dhe infekcioneve të uajat të traktit urinar. Ajo është e mirë kundër problemeve të menstruacioneve. Mushti molës të njëhmonë në regullimin e ciklit menstrual dhe parandalon gjak derdhin e tepër. Pini dy lugu thulmo dhe të përzirë në një gotë me uj dhe trajtoni këtë problem. Ndihmon edhe në humbje në peshës. Nëse dëshironi të ishë një qafë e kilogramë dhe tepërt, rekomandohet të pini dy lugu thulmo dhe në një gotë me uj gjdo mëngjes. Leftëson i eritimet në undë. Mushti molës parandalon infekcionet e undës të cila shkaktojnë në bezdi dhe kryoj në kruajtje. Gjithashtu ndihmon në zbardhjen e dhëmbëve. Uthulla e mollës konsiderohet një produkt i duhur për zbardhjen e dhëmbëve. Përzieni një lugë gjote uthull mollë në një gotë me ujë dhe përdorni atë si shpëlarës goje, edhe për të përdorur në gargara. Shija dhe aroma e uthullës së mollës mund të përbëjë një faktor pengues për përfitimet e vlerave të këtij produkti. Po pavarësisht aromës dhe shijes, utulla e mollës përshkruhet si një burim i rinjë i përshtatshëm shtimet të ndryshme të cila vi referohemi konfirmojnë nëse. Pirja është do ditë të këti lëngu e sjelë të mira për trupin dhe për organizmin. Por si mund të përdor një uthullë në mollës më këto raste? Uthulla e mollës ka një përmbajtë të lartë acidike ndaj mund të shkaktoj djegësira të zonës së pytit. Për pasoja jo nuk rekomandohet të pje direk nga shishja. Ekspertë të thonë se uthulla e mollës duhet të tretën në një filxan me uj dhe të sigurojt tretjen e dy lukgje dhe uthullë mollë në një filxan me uj për çfarë ndodhë me organizmin nëse pini uthull gjdo di. Do të keni më pak probleme me stomakun. Uthulla e pa e modës është e pasur me fiber që mbron stomakun. Përveç tretjes dhe problemeve të pak suara me stomakun, uthulla do të shërbej edhe si një laksativ duke zhidhu qështjet të tjera si që janë konstipacioni. Uthulla e modës lehtëson problemet e pashit. e molës ndihmonë në rikthimin e kulibri të pahashit veçanërisht të lëkurës dhe të flokut. Ju mund të aplikoni atë në lëkurë dhe në flokë gjdo mëngjes dhe në mbrëmje, duke tretur në ujë për të marrë efektet më të mirat të mundshme. Êshtë e mirë kundër problemeve të infekcioneve. Myku dhe infekcionet janë reziku i vazhduashën për organizmin që shpesh dhe li ashtë kontroli. U thula e mollës përbën një recet mjaft të mirë kundër mykut që prekë zonat të ndryshme të trupit. Lektëson edhe luhatje të nivellit të sheqerit në gjatë. Studimet kanë në të reguar se konsumi uthullës në mollës ndihmon nga dalesimin e tretjes së karbohidrateve të thjeshta, kërsi so i trupjarin të regulloj nivelin e sheqerit në gjak. Disa studime kanë zbuluar se konsumi uthullës para gjumit ndihmon në ullje në sheqerit në gjak dhe ka efekte që zgjasin deri të nesërme. Do të keni më pak toksina. Uthullaj pa filtruare e molës ndihmon në detoksifikimin e mëlqenjës. Mjafton të tres në një lukë gjë dhe u thullmon dhe në një gotë të male me uaj dhe ta pinja të regullisht. Ndihmon për të rënë nga pesha. U e modës rrit njësin e ngopje si do mos nëse pje gjatë një vakti të pasur me karbohidrate. Ekspertë të thonë nëse konsumi ditori u uthullës e modës, ndihmon në paksimin e depozitave dhjamore gjithashtu edhe për të rënë nga pesha. Pavarësisht rritjes së fundit të popularitetit, u e modës përdoret edhe në një, një vark përfitimesh për organizmit. Gjithashtu, ekspertët tregojnë nëse u thula e mollës është një përbërës mjaftë i rëndësishëm për organizmin. U thula e mollës është konsumuar për mira vitesh. Në faktë dhe nga tregojnë regojnë ajo ka që në duke o fermentuar që prej qindra vitesh. Historikisht, u thula e mollës është përdorur për largimin e qëllimeve të ndryshme të tila si ndihma për të doksifikimin e mëlqis, pastrimin e gjakut, pastrimin e nyjeve linfatike dhe rritjen gjithashtu të imunitetit. Përfitimet e uthullës së mollës së egër janë gjithashtu mjaft të rëndësishme. Uthulla e mollës së egër ose organike është bërë nga molla e freskët e shtypur e ngjashme me lëngun e mollës, por nuk filtrohet dhe përpunohet në të njëjtën mënyrë. Uthulla e mollës gjithashtu sipas ekspertëve është mjaft të rëndësishme edhe për të mbajtur nën në, në kontroll luhatjet të sheqerit. Aftësia e uthullës së mollës për të ndihmuar në mbajtjen normale të sheqerit në gjak është nga përfitimet që studiuesit e kanë të cilësuar. Në një studim konsumi u thullës u gjithë që ullë nivellin e sheqerit në gjak me një mas për 31% pasi hajt buk e barë. Në mënyrë të njashme, studimi ka të reguar se gjithashtu u e mullës zvogëlon djeshëm nivellin e sheqerit në gjak. Në studimi publikuar në Diabet Care, të reguje se gëlltitja u thullës e mullës përmirëson djeshëm djesin e insulinës dhe në 34% dhe ato të diabetit tipi 2 ose rezistensës nda insulinës. Për të mbajtu nivelin e sheqeri në gjak dhe të qëndrueshëm, ju propozojmë të holoni një lugur thumë në një gotë me uj dhe të apinja të gjithmonë para ngrënjes. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësoj, të mosës vendëstoj në këshilën nga mjeku juaj o sofruesi i kujdesit të uaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet të mundshme masat para prake në ose efekte negative që mund të ketë uthula e modhës në shëndet. Pas i ta digjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.